Nën masa të rrepta sigurie u përcol për në banesën e fundit 23 vjeçari Gëzim Sinomati, i cili u ekzekutua me snajper të dielën në mbrëmje në balkonin e banesës së tij në lagjen Hajro Çakërri në Vlorë. Në ceremoninë mortore, shoqëruar nga efektiv të shumë të FNSH-s dhe RNEA-s, ishte dhe babai të ndjerit, Sokol Sinomati, i cili vuan ndënimin në burgun e Fushkrujës, nga ku kishte marrë leje disa orshe për të qenë i pranishëm. Të pranishëm në ceremoninë mortore ishin me dhjetra familjar dhe miqë të familjes Sinomati, të cilët mes lotë shpërcollën për në banesën e fundit të riun. Policia e shtetit blindoi qytetin e Vlorës në çdo hyrje dalje të saj përgjatë ceremonisë mortore, me frikën se një atentat mund të ndodhte sërish në vijim të sagës së hakmarrjes mes grupeve kriminale. Punojësit e policisë kanë kontrolluar çdo automjet që shkonte në drejtim të fshatit Babic të Vlorës, në varrezat e së cilit do të prehet 23 vjeçari. Gëzim Sinomati u ekzekutua në balkonin e banesës së tij, ku kishte dalë për të pirë cigare. Në pjesën e pasme të makinës që u përdor nga atentatorët dhe që pas krimit u gjetë djegur, u gjetë një blok betoni, ku qitësi ka vendosur snajperin. Lidhur me këtë ngjarje, mësohet se drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, ka qenë në drejtorinë e policisë së Vlorës prej mëngjesit të dieshme deri më sot, ku ka zhvilluar një analizë shumë të gjatë të situatës. Pjesa analizës janë dhe dosjet e ngjarjeve të vjetra, të pasbardhura dhe grupet kriminale për të cilat policia ka informacion. Lidhur me vrasjen e 7 janarit, policia ka grumbulluar një numër të madh pamjesh filmike në zonë dhe në itinerarin që kanë lëvizur autorët, po bashkëpunohet me agjencitë lejë zbatuese brenda dhe jashtë vendit. Drejtori i përgjithshëm ka urdhëruar hartimin e një plani të detajuar operacional kombëtar për parandalimin e ngjarjeve kriminale dhe për goditjen e grupeve të strukturuara kriminale.